migliore? Che sorpresa, scusate, la sorpresa in diretta. Questo sogno moribondo. Mutraim, fjallë të kentu me atushme për të treguar sa i dhëmë të jam që u guzove me vajzë. Të gjithë e dim se kush ka vajza butën ka. Pash një jetë në shëndat dhe të guzim e lumëtëri, kam familje stënde. Mutra të mija të mdoja, shumë herë të njëzën vendin e nëllën. Në keni rritur, ushqyër, pastruar dhe edukuar. Falë jush, jam burë që jam sëtë. Të drejtohem ta shtu Amina, shpirti i dajës. Nisë nga edhe me familjen tonë, qafsh me jetë dhe gjatë. U bëf shkrah i mutë dhe stime. U bëf si në nga zamër e moda, zamër plori, zamër të dashuri. Ju mund të atë mija dhe bëlla o e më gëzlem. Viti që lëmë pas, nuk ishte i lejtë për asë njerë më fejnesh. Mungesa e babës në vërë të fort në shtë situatë. Ju keni një vend të rëndëseshën të konë dhe jeni të fazëve në kërëshën. Mos harroni se vëllau ka një gëzimen, vëllau ka din halën, vëllau ka të qënë një lime. Laj e zgjohëm me mendjet të këvende. Sa do nga të shkoj, që të mund ka një rritë. Kunata ime, urime të përzante, përzame të ngaon. E dini se të dua si mund të vëntime. Gjdo herë të vëllim të të kratë me busqishë e dashuri. Ju dëmë vëllau ka të usta, ju bashkëshurëtën, një stilin, Nipat Ahmeti, Amire dhe Mbesa Ansara. Urime.